Edhe pse jemi në kohë pandemie, numri I besimtarve është I lartë. Pelegrinet në kishën e Shen Ndout vinë nga I gjithë vendi dhe pa dallime fetare, të krishterë apo musliman. At prel gjyrashaj, tregon se edhe pse në kohë të vështira, besimtarët nuk e harrojnë këtë vend të shejtë. Për të garantuar mbarvajtjen e pelegrinazhit janë angazhuar forca të shumta të drejtorisë vendore të policisë lezhë, të cilët kanë hartuar një plan masash që do të zbatohet përgjatë 13 martave.